Ata janë bashkëudhëtar, familje në jetë. Një lidhje shpirtërore që ka shndruar në një çift të fuqishëm politik në 3 dekada pluralizëm. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi rrëzuan kundërshtarët brenda Partisë Socialiste që pengonin ambicjet e tyre dhe arritën të zotrojnë skenën politike të pas viteve 90. Misit, armiqësitë e egra, aleancat okulte, lojërat e mëdha politike, prapaskena dhe interesat e errta. Dyshja që ka rritur të përcaktoj balancat e pushtetit dhe të diktoj politikat e mëdha. Politikat me agjendë familjare, skandalet, drejtijet që kanë shënjuar karrierat politike të Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit. Kjo thënie e generalit francez Charles de Gaulle në Shqipëri ndoshta ka gjetur mjedisin më të natyrshëm. Me perceptimin publik të krijuar, kjo thënie duket sikur ka shoqëruar karrierën e çiftit më të fuqishëm politik, Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit. Partner në jetë, bashkëpunëtor të pandashëm në politik. Në këtë fushë i kanë bashkuar miqësi të forta politike, me aleat të deklaruar dhe okult, por janë ndarë e ribashkuar sipas interesave politike në rastin më të mirë. Meta dhe Kryemadhi janë integruar në Partinë Socialiste nëpërmjet Freshit. U përfshin një protagonizëm brenda asaj strukture rinore. Ishte një strukturë për cilën Partia Socialiste kishte nevojë. Ka luajtur një rol të veçantë në afrimin e tyre Musa Ulqini, Maqo Lakrori, u dha një orientim atëre që të afrojmë të rit. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi u futën nga rrugë të ndryshme në politikë. Me ambicjet që kishin, arritën të imponohen në pozicione drejtuese partijake. Rrugës, u dashuruan, u bashkuan dhe krijuan binomin politik që të gjithë njohim. Rruga politike e Ilir Metës nisi në lëvizjen e dhjetorit të vitit 90. Edhe pse nuk ishte ndër të dalluarit, se herë bi rasti, ai kujdese të theksoj angazhimin e orëve të para. Ai doli në pa për ambicjet e forta. Ramiz Alia në atë kohë luajti me këta. Ai arriti që të afroj në lëvizjen e dhjetorit mjaft nga këta edhe student që ishin faktikisht kishin bashkëpunuar me sigurimin e shtetit. Një ndër këta element ka qenë edhe Ilir Meta që është afruar. Por Ilir Meta ishte piketuar që t'ishte në Partinë Demokratike. Ilir Meta nuk ka qenë asnjëherë bashkëpunëtor i sigurisë. Për shumë rrethana, për shumë arsye, natyrisht pirueta të tjera edhe mund të ekzistojnë. Monika Kryemadhi ishte një gjimnaziste energjike që u dallua mes themeluesve të Forumit Rinor Eurosocialist në vitin 91. Në shkurt të vitit 92, ajo u zgjodh sekretare përgjithshme e Fresh me mbështetjen e fortë të Paneli Majkos. Por misia mes tyre do të zbehej shpejt. Një yll në ngjitje po afrohej në forumet drejtuese të Fresh. Ish deputeti 23 vjeçar i Skraparit, Ilir Meta. Shumë nga aktivistët e të majtës të orëve të para e kanë parë me dyshim rolin e tij në hapat e parë të politikës. Tashmë është e qartë që ai ka qenë i lidhur me Sali Berishën qysh në ato vite. Edhe lufta e tij brenda Partisë Socialiste, duke shpesh e sinkronizuar me presionin që ushtronte pushteti Sali Berishës mbi Partinë Socialiste dhe kryesisht mbi figurën e Fatos Nanos. Në atë periudhë nuk gjykoj që Ilir Meta ka qenë kal troje. Në vitin 92, Metës ju hoq imuniteti dhe rrezikonte të burgosej. Gjithçka lidhej me agravimin e episode dhune të një proteste në Poliçan. Ai u vun nën akuzë si organizator i tubimit që rrezikonte destabilizimin e vendit. Jo vetëm që kaloi vështirësinë, por Meta doli dalluar si opozitar. Aty me sa duket fillon edhe një lloj historie dyshimi dhe pikpyetjesh mbi integritetin moral të tij
në kuptimin besueshmërisë apo besnikërisë ndaj partisë ku ai po bënte karrierë. Atë grevë, megjithëse dukesh sigurisht e kundër Berishës, në fakt Berisha e kontrollonte nëpërmjet Ilir Metës. Aty pasaj ishte e gjitha ajo që me një gur u vran dy zogj. Ende nuk kanë dalë apo nuk kanë qarkulluar prova dhe fakte për një mdjellë midis pushtetit Sali Berishës edhe Ilir Metës. Në vitin 94, në Libov Shtëfjerit, zhvilloheshin zgjedhjet pjesëshme lokale. Një grup deputetësh të TPS, u dhunuan nga Fatmir Kajolli, një personazh i njohur i botës së errët, që dikur ka shërbyer si këshilltar i të djathtas në Bashkinë Fier. I njëjti person që në zgjedhjet e vitit 2021 kishte vënë në dispozicion lokalin e tij për banderola televizjes socialiste për integrim. Sot, deputeti Petro Koçi kujton momentet e dyshimta të incidentit të Libovshës. Aty janë goditur të gjithë deputetët, por Ilir Meta jo. Duke që duhet kishin qenë të udhëzuar që nuk e goditën Ilir Metën, pra e zgjodhen për mos ta goditur. Ndërsa gjithë tjerët u goditën. Në vitin 95, Monika Kryemadhi zgjidhet kryetare fresh për Tiranën. Interesant ishte fakti që komisionin zgjedhor e drejtonte partneri i saj, Ilir Meta. Po atë vit, Meta u zgjodh kryetari fresh. Kryetare e komisionit zgjedhor, ironikisht, ishte Monika Kryemadhi. Fushata ishte agresive. Në fund, të gjithë ata që mendonin ndryshe, u mënjanuan pas Ilir Meta mori drejtimin e fresh. Është futur temperamenti i tij për karrierë, për një lloj arrivizmi natyrisht justifikueshëm për të bërë karrierë. Po për karrierë do përdorësh edhe brylat, pati një përplasje në atë kohë midis tij dhe Pandelim Majkos. Po nëse votimi është Në vitin 95, Monika Kryemadhi u zgjodh zëvendës presidente internacionale sërinore socialiste. Partneri i saj Meta ishte sekretar për marrëdhëniet me jashtë në Partinë Socialiste. Ata fituan pushtet të madh brenda partisë për raportet që kishin me ndërkombëtarët. Madje, favoret që bënin duke siguruar viza të rinjve të fresh ishin metoda që i fuqizoi duke shtrirë ndikim. Shpesh, organizoheshin delegacione me të rinj që udhtonin në perëndim. Disa prej tyre nuk ktheheshin pas. Më shumë është parë si ndofta një tip biznesi. Afera e madhe që kanë bërë ka qenë me viza, sepse vinin në ambasada me kështu, me deng, domethënë, si të besuar, i kemi në partinë tonë, edhe lëshov vërtetime me firmë edhe me vulp. Protagonizmi, forca dhe kriticizmi i çiftit politik Meta Kryemadhi në atë periudhë ndaj lidershipit socialist shihej me dyshim nga shumë eksponentë të kohës. Kam shumë komente për të bërë, do t'i bëj në kohën e duhur në vendin e duhur. Shpesh, përflitet për shantazhet që ish kreu i Shik, Bashkim Gazidede, i bënte Ilir Metës me dosjen e vjetër të sigurimit. Dosja për të cilën flitet është e njëjta që u bë publike teksa Ilir Meta la presidencën në vitin 2022. Ky informacion bëndet qartë që personat Ai e konsideroi falsifikim dhe fabrikimi historinë, ku dyshoi se kishte spionuar një shok në fakultet të agentët e sigurimit. Ajo faktikisht i e shtundur Ilir Metës derisa e futën në rrugën e një korrupsioni të rëndë. Kjo në një farë mënyre shpjegon atë momentin e 92-shit. Pra atë ndalimin të policia dhe pastaj daljen, po themi, pa ndonjë pasojë. Në atë kohë regjimi Berisha ishte shumë i egër ndaj kundërshtarëve politik. Dyshimet për aleancë të fshetë Berisha-Meta përforcoheshin nga përpjekjet e tij për rrëzimin e Fatos-Nanos. Kur lideri historik i PS ndodhej në Burg, Meta ishte një ndër 4 nënkryetarët e PS. Në kongresin e vitit 96, ai tentoi t'i marrë partinë. Ka të dhëna të sigurta që tregojnë për udhëtimet të Ilir Metës në vendet e BE, ku lobonte kundër Nanos. Ai luante me tezën e luftës kundër eksponentëve komunistë. Teza e antikomunisti brenda një partie ish komuniste, por transformuar her pas here. Iliri e çfajti këto ambicie. Në komunikime me të huajt, Meta apo Kryemadhi dhe ndofta edhe të tjerë,
deklaronin se Fatos Nano ishte përfaqësues i Institutit Marksizm-Leninizmit, ishin vërtet një lloj pabesie. Kur ka dërguar dhe atë mocionin Nano nga burgu i Bençës, unë kam qenë burg bashkë me Nano në atë kohë edhe e di, domethënë si e shkrojt, për çfarë arsye e tjera me radhë. Nano ishte i bindur që kontrollin e partisë e kishte Sali Berisha dhe partisë vet aty nëpërmjet Ilir Metës gjithmonë. Goditjet poshtë brezit ndaj liderit historik e dobësuan Disi Metën dhe Kryemadhin. Me fitimin e pushtetit në vitin 97 nga socialistët, Ilir Meta mori një post thuajse pa rëndësi në qeveri. Ai u emërua sekretar shteti në Ministrinë e Jashtme, një pozitë që gjithsesi i ruajti lidhjet me ndërkombëtarët. Njëkohësisht, ai u rizjot deputeti i Skraparit. Fatos Nano i ka një borxh Partisë Socialiste në mënyrën se si ai nxiti dhe realizoi në farë mënyrë karrierën politike të Ilir Metës. Në vitin 98, Monika Kryemadhi, si kryetare e fresh, u përfoli nga media e kohës për një aferë që bënte fjalë për shitjen e disa vagonëve të dhuruar nga qeveria austriake. Nuk dihen rrethana të caktuara, por prova për këtë histori, përveç fjalëve që prapeshin, nuk u siguruan kurrë. Çështja u verifikua nga prokuroria, por nuk u fillua procedimi penal. Unë di që çështja filloi në atë kohë kur ka qenë krye prokuror Arben Rakipi dhe besoj ky ka qenë motivi kryesor që Arben Rakipi u shkarkua në kuvend nëpërmjet bashkëpunimit të hapur mes Ilir Metës dhe Sali Berishës. Në vitin 98, pas trazirave që pasuan vrasjen e Azem Ajdarit, Fatos Nano u doroq. Pandeli Majko u zgjodh kryeministër, ndërsa Meta zëvendës kryeministër. Në kongresin e vitit 99, Pandeli Majko kandidonte për të marrë drejtimin e PS përballë Fatos Nanos. Ai mendonte se kishte pranë grupin e Metës, por diçka tjetër ishte luajtur në prapasken. Meta dhe Kryemadhi orientuan njerëzit e tyre drejt Fatos Nanos. Kjo i dha Metës atë që kishte ndërruar. Nano e mbështeti, i dha bekimin për të marrë drejtimin e qeverisë, një të riu vetëm 29 vjeçar. Në atë periudhë, Monika Kryemadhi u punësua specialiste pranë Agjencisë së Mjedisit. Në fakt, ajo zotronte një pushtet të jashtëzakonshëm në emërimin dhe kontrollin e drejtorëve të rëndësishëm. Të dy ata kanë qenë gjithmonë brenda strukturës kryesore të Partisë Socialiste, gjë që ishte gjithmonë në konflikt interesi. Dhe unë në fakt e kam ngritur si çështje disa herë me leadershipin e partisë. Si kryeministër, Ilir Meta u akuzua nga kryetari i Partisë Demokratike për grabitjen e thesarit të shtetit në Krab. Gjithsej, ishin zhdukur 280 kg flori. Berisha i drejtoi Metës me epitetin Ilir Floriri. Ai tjetri në fund nuk quhet Ilir Meta, po Ilir Floriri. Historia joje është humja vjedhja Floririt. Në tunelin e Krapës është vjedh Floriri. Sot ky i fundit i ka harruar ato akuza. Inventari u bë në 7 prill të vitit 2000, plot 3 vite më vonë, nga momentet kur mendohej se ishte bërë grabitja. Këtu është ija më e fortë e dyshimit. Dhe ai me çka ka thënë vet e provon që ishte vjedhur Floriri i Krapës, po shmangte veten e tija prej saj. Po nuk shmangte dot që pse s'kish bërë inventarin, pse inventarin e bëri në prill të vitit 2000 dhe nuk e bëri që kur erdhi kryeministër. Avokati Idajet Beqiri, një herësh kryetari i Partisë së Unitetit Kombëtar, ka bërë një padinës pak për këtë çështje. Në dosje, ai përmend me emra konkret 2 persona, që sipas tij kanë transportuar arkat me flori. Në mënyrë të mistershme, ai thotë se ata janë ndarë nga jeta mjaft të rinj. Dëshmitar të tjera, një dëshmitar është në Durrës. Nëse do të jetë serioz paku, ja kam dhënë, domethënë me emër dhe me mbiemër, ku shitet Floriri sot i Krabës në Durrës, ku shitet në Prag, në Çeki, në 3 dyqane. Ja kam dhënë emër, mbiemër dhe numrin e telefonit të njerit që shet Floririn e Krabës në Selanik. Ajo çështje mbeti përerë në nivelet e akuzave politike.
Padije penale që bëri shumë vite më vonë, avokati Beqiri u pushua nga SPAK. Në vitin 2000, një tjetër akuzë e fortë do të drejtohej ndaj familjes së kryeministrit Atër Shëmeta. Në një gurore pranë malit të Dajtit, ishin vrarë 2 punëtorë nga shpërthimi i dinamitit. Ngjarja shkaktoi mjaft bujë pas investigimit të 2 gazetarëve dhe Astrid Patozit, atëherë kryeredaktori i Rilindjes Demokratike. Bazuar në dëshmi të fshatarëve dhe familjarit të një prej viktimave, u hodhën dyshime se pas biznesit qëndronte Monika Kryemadhi. Patozi paraqiti aso kohë një kaset me dëshmi që nuk e morën për bazë. Gazetarët e Redina Fizi dhe Shemsi Peposhi u dënuan me burg pasi u paditën nga Kryemadhi. Ajo që dua të them është që Astrid Patozi u dënua me gjob. Vdekja e 2 punëtorëve nuk u hetua kurrë, por u dënuan ata që e ngritën çështjen. Në pikpamje procedurale kjo është e pamundur që të hetohen drejt për drejti këto çështje për 2 shkaqe kryesore. Ose kemi të bëjmë me gjë të gjykuar dhe të hetuar dhe të kaluar në tërë filtrat e procedurës penale të kohës, ose edhe në rast se nuk kemi të bëjmë me faktin e gjës së gjykuar, mund të kemi me parashkrim të ndjekjes penale. Në vitin 2002, Meta u largua nga drejtimi i qeverisë. Të tekstit të dorëheqjes në mënyrë të drejtë për drejtë dhe i situatës së papranueshme të krijuar nga ana e kryetarit të Partisë Socialiste Fatos Nano dhe pasuesve të tij. Në atë periudhë, një aksion i rastësishëm policor shkaktoi një skandal që goditi imazhin e Metës dhe Kryemadhit. Në 7 shkurt të vitit 2002, në Kukës skapen me 20 kg heroin, shtetasit Shkëlqim Konçi dhe Ylli Ibrahimi. Konçi ishte shoferi i Adi Shamkut, drejtori të përgjithshëm të rrugëve, një prej njerëzve më të afërt me Metën dhe Kryemadhin. Ata u thonin drejt Kosovës me një Foristrad me targa policie 0667, ku fshinin sasinë e heroinës. Çështja vuri para akuzave politike Shamkun, njeriun e Metës dhe Kryemadhit. Ai i konsideroi akuzat sulm politik nga fraksionet brenda PS-s. Është një goditje politike. Në Partitë Socialiste ekziston një klan i errët stalinist i cili mundohet gjatë gjithë kohës të fabrikojë çuditëra nga më të ndryshme. Me këtë qëndrim, ish sekretari i përgjithshëm i Fresh ka përdorur të njëjtën retorik, ku Ilir Meta synonte ta eklipsonte Nanon dhe njerëzit e tij. Ofensiva me kundërakuza pas ngjarjes synonte të sfumonte zërat që flisnin për lidhjen e ngushtë të Shamkut me fraksionin e binomit Meta Kryemadhi. Po të tilla akuza bëhen, ka nga këta që kanë punuar pranë këtyre udhëheqësve, e kanë abuzuar dhe vetë. Freshi, i asaj kohe, ka qenë gjithmonë si një fraksion real, de facto. Zonja Kryemadhi, po sigurisht në bashkëpunim me Ilir Metën, ishte si shefe personeli. Dhe sidomos kur Meta u bë kryeministër, emërimet ishin kryesisht nga kjo strukturë, në pozicione ku administroheshin interesa financiare të mëdha. Pas arrestimit të shoferit, Adi Shamku u akuzua zyrtarisht për falsifikim dokumentesh. Ai kishte zhdukur nga borderoja shoferin, duke pretenduar se nuk ishte punonjës si tij. Shamku ishte mashtruar edhe në një intervistë që kishte dhënë aso kohë. Ai në momentin që ishte arrestuar nuk ka qenë shofer në këtë ndërmarrje. Kishte pak ditë që ishte pushuar nga puna, por kjo nuk ka rëndësi. Me vendim numër 796, datë 11 nëntor 2002, Adi Shamku u shpall fajtor dhe u dënua me 3 vite burg, që u konvertuan në 120 orë punë publike. Në atë histori me mjaft interes është në ditët e sotme emri dyti i përfshirë, shtetasi Ylli Ibrahimi. Në atë kohë emri i tij nuk thoshte asgjë, dhe ai që përmende ishte shoferi Konçi. Sot ai përbën një prej emrave më të përfolur të botës së krimit, që rëndom në media përmendej si biznesmen. Ylli Ibrahimi i ka shpëtuar të paktën 2 atentateve. Ibrahimi njihej si mik i afërt e Ervis Martinajt, bosi të botës së krimit, që është shpallur i zhdukur në gusht të vitit 2022. Në dokumentarin e Inside Story për Martinaj, zbulohen edhe atentatet ndaj Ylli Ibrahimit. 20 vite më parë, Ibrahimi u arrestua me shoferin e drejtorit të rëndësishëm, rreth i afërt me dyshem politike Meta Kryemadhi. Ndërkohë 2 dekada më vonë, rishfaqet si mik i mbretit të Kumarit. Por le të kthehemi edhe një herë në rrugëtimin politik të çiftit Meta Kryemadhi.
Fatos Nano e riktheu zëvendës kryeministër Metën pasi mënjanoi sërish Majko në vitin 2002. Në vitin 2003, Meta planifikoi sërish të merrte partinë, por në fund nuk u fut fare në garën, ku Nano triumfoi në garën me Recep Mejdanin dhe Edi Ramën. Ne po përpiqemi të integrojmë çdo individ dhe kontribut progresist. Unë kam mbështetur platformën politike të paraqitur nga kandidati për kryetari i Partisë Socialiste, profesor Recep Mejdani. Meta kishte një rol të dyshim në gjithë procesin organizativ. Meta pati mbyllej çdo rrugë dhe në vitin 2004 krijoi Lëvizjen Socialiste për Integrim, së bashku me njeriun më të afërt, Monika Kryemadhin. Të dashur bashkëthemelues të partisë tonë, Lëvizja Socialiste për Integrim. Kjo ndërmarrje politike ishte faktori kryesor i humbjes së të majtës në zgjedhjet e vitit 2005 dhe rikthimit të Berishës në pushtet. Akuzat e një kalitroje u rigjallëruan. Zgjedhjet parlamentare të vitit 2005 i dhanë LSI-s 5 mandate, 4 në listat proporcionale dhe 1 në mazhoritar. I vetmi deputet i zgjedhur në garë direkte në mazhoritar ishte Ilir Meta, i cili u rikonfirmua në skrapar. Monika Kryemadhi nuk arriti dot të shkojë në parlament. Nderuar zonja kryetare e seancës. Pas zgjedhjeve Fatos Nano do riqet dhe Edi Rama merr drejtimin e Partisë Socialiste. Riafrimi i Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit në koalicion me ish shtëpim politike, duke i natyrshëm dhe ashtu ndodhi. Marrëveshja parashikon dhe garanton fitoren e koalicionit Bashkë për të Ardhmen. Në zgjedhjet lokale të vitit 2007, koalicioni fitoi bashkitë më të rëndësishme, përfshirë Tiranën me Edi Ramën. Aleanca e Metës me Ramën zgjati shumë pak. Në vitin 2008 erdhi ndarja e madhe. Marrëveshja e tërshme Berisha Rama për ndryshimin e kushtetutës i ndau aleatët e majt. Koalicioni opozitar ka pushuar së funksionuari Ilir Meta me disa eksponentë të tjerë u futën në grevurie në sallën e parlamentit. Në parim, vlerësoi si aksion i drejt opozitar. Por ralli Metës ishte miratimi i një sistemi të ri zgjedhor që rrezikonte zhdukjen e LSI-s nga skena. Një vit më pas, në zgjedhjet e 2009-s, LSI hyn në një koalicion me parti të vogla, duke siguruar 4 mandate të konsideruara të arta. Ajo që duke i vështirë të perceptohej nga faktori majt, u bë fakt. Ilir Meta u bashkua në koalicion me Berishën, që i duhej për të arritur shumicën parlamentare. Një grup eksponentësh themelues të LSI u larguan duke konsideruar koalicionin të pamoralshëm. Edhe më kritikueshme ishte ndarja simetrike e tortës së pushtetit. LSI merrte 20% administratës. Qeverisjen e dytë të Berishës realisht e ka prishur Ilir Meta më shumë nga gjithë tjerët. Pse? Sepse ai 20% e qeverisjes ja mori dhe ato ja donte, domethënë në vendet më kyçe ku ishin parat, në dogana, në tatime, në energjetik. Dhe mbi këtë bazë, Monika u kthye në financiere. Në janar të vitit 2010, publikohet nga Fix Fare, video skandali ku Ilir Meta kërkonte me tone urdhëruese ndaj Dritan Priftit mbylljen e kontratave koncesionare, ku kreu i LSI duhet kishte përqindje të caktuara. Në atë video ku Meta shfaqej me bllokun e famshëm në dorë, ai ishte regjistruar nga ish ministri i energjetikës Dritan Prifti, teksa i kërkonte favorizime klienteliste.
Pas publikimit të video skandalit, Dritan Prifti zbuloni një intervistë në Top Channel, se ajo që dukej ishte vetëm Maja e icebergut. Ai flet për episode të ndryshme të Metës. Ilir Meta më ka thirrë dhe më ka thënë, na duhet blejmë disa nga antarët e KPD-s Partisë Socialiste, më duhen 500.000 marka. Këto janë disa gjej, i thash, ku gjej 500.000 marka? Gjej borx ku dush, më duhen 500.000 marka. Ilir Meta përfundoi pa ndehur nën akuzën e korrupsionit. Ai episod ka shënjuar të gjithë karrierën e tij në vijim dhe shërben si një kujtesë e fortë në perceptimin publik ndaj atij politikani. Ekspertët e ngarkuar të prokurorisë në analizën teknike u shprehen se në materialin video kishte mundësi të mëdha ndërhyrjeje. Në pjesë të saj ishte pamundur të realizojë pastërtie e audios. Pra prova që fundoste Ilir Metën u konsiderua jo autentike, duke i dhënë pafajësinë. Gjykata e lartë i dha Metës pafajësi për këtë. Dhe pafajësia ka qenë jo se nuk ekzistonte ky fakt. Kërkesa për të marrë 700.000 euro, 7 apo 700, që një diskutim banal midis shokësh, por fakti se kjo video nuk ishte origjinale, ishte e manipuluar. Përsa i përket këtij kapitullit të procedimeve penale të cilat janë gjykuar dhe kanë kaluar të tëra fazat e gjykimit, rishikimi i tyre, riçelja e tyre për publikun, do të kuptonte në rast se do të kishte një provë të re, por rezultati do të ishte gjithnjë në favor të pandehurit, asnjëherë për të rënduar pozitën e të pandehurit. Meta i shpëtoi dënimit prej 2 vitesh burg që kishte kërkuar prokuroria. Vendimi ishte fitoria e jetës. Dënimi mund të perëndonte karrierën e tij politike. Por pavarësisht se ja udhë ligjërisht, në një mas të gjerë, ajo video është sot e kësaj dite, baza e një perceptimi që qytetarët kanë krijuar për Ilir Metën. Qetësia që përpiqej së kohë të reflektonte publikisht Meta, shite orë të tëra stresante ngujimi në banesë sipas bashkëpunëtorëve. Atje ku pati një vizit që u konsiderua mesazh i fortë për drejtësinë një ditë para vendimit të gjykatës së lartë. Në banesën e Metës, darkoi kryeministri Sali Berisha. Kjo është një sakrificë që ja vlonte, pavarësisht nga zvarritjet pafund të këtij procesi. Kryesisht videoja Meta Prifti ishte motivi i një fryme protestash të opozitës që kulmuan me demonstratën e 21 janarit. 4 qytetarë humbën jetën në bulevard nga plumat e Gardës së Republikës. Ilir Meta e dinte mirë se videoja me bllokun e zi kishte shkaktuar reagimin e fortë opozitar. Ai e kishte humbur qetësinë. Kriminalët, banditët, flokpalarët, të droguarit, Edi Ramës. Berisha vrau në bulevard 4 vetë për të mbrojtur Ilir Meta. Natyrisht edhe vetë. Kjo besoj e kompromenton atë koalicionin e 2013-s. Diskutimet në darkën e famshme të Berishës në familjen Meta para vendimit të gjykatës duket si kishin dhënë këtij të fundit dorë për të shndruar në shantazhues nga i shantazhuar. Në mars të vitit 2015, teksa Sali Berisha në opozit i kërkonte krye parlamentari Dorëqen, Meta i dha një mesazh të fortë. Je kokë qelbur. Mirë, më dëgjoj pak. Ruaj zërin. Mos zgjoj votat e krimit. Ruaj zërin. Atëre përgjigjja ime doktorës kjo, që unë për ty bëj çdo sakrificë. Po për Shkëlzen Berishën e kam dhënë një herë Dorëqen. Dakor? 2 herë nuk e jap për Shkëlzen Berishën. Meta insinuonte për implikimin e djalit të Sali Berishës në afera të caktuara. Një tjetër ngjarje e bujshme ngriti dyshimet aso kohe për mosmarrveshjet brenda LSI-s për kontratat koncesionare miliona euro. Në mars të vitit 2010, u zhduk biznesmeni i njohur Eduard Belegu, këshilltari i Dritan Priftit. Në dokumentarin për Belegun, Inside Story zbardhi të plot dosjen e timore, ku binte në sy tentative e autoriteteve për ta trajtuar zhdukjen e tij të vullnetshme. Në atë kohë, Dritan Prifti deklaronte se Ilir Meta kishte kërkuar shkarkimin e Belegut dhe kur ai refuzoi, biznesmeni u arrestua. Zhdukja e tij ndodhi vetëm pak ditë pasi ishte liruar nga qelia. Teksa opinioni publik ishte mërthyer pas video skandalit me Dritan Priftin dhe zhdukjen e Belegut, imazhi i Ilir Metës u godit fort nga arrestimi i një bashkëpunëtori të afërt të tij. Almir Rapo
u prangos në ambientet e ambasadës amerikane teksa aplikonte për vizë. Drejtësia amerikane e akuzonte për trafik droge dhe vepra të tjera të rënda penale në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Meta u distancua nga ky personazh, por opinioni e kishte të vështirë të besonte se ministri i jashtëm Meta nuk ishte interesuar të mësonte për të shkuarën e sekretarit të afërt para se ta punësonte. Pas marrëveshjes së 1 prillit 2013, Meta ribashkohet në aleancë me Partinë Socialiste. Një marrëveshje që rriti disa fish peshën e LSI, duke siguruar 19 mandate. Kjo forcë mori sërish drejtimin e sektorëve që qarkullojnë pjesën ndërmuese të fondeve publike. Edhe Monika Kryemadhi ishte rikthyer aktive, duke siguruar një mandat në parlament pas 8 vitesh mungesë. Në përpjekje për të shfaqur një personazh ndryshe përtej politikës, Kryemadhi shndron një program televiziv në shfaqje të jetës së luksit. Këto janë disa foto të shkëputura gjatë një interviste që bashkëshortja e Ilir Metës i kishte dhënë gazetares Sonila Meço për Agon Channel. Në këtë dokumentar, tregoi në detaje shtëpia super luksoze e familjes Meta në gjirin e Lalzit. Siç deklaronte Kryemadhi në intervistë, edhe Macja kishte tualetin e saj të veçantë nga 11 që ishin gjithsej. Materiali i kthyer në bumerang u zhduk me shpejtësi nga YouTube. Të dy vinin nga shtresa të varfra. Me sa duket jo gjithnjë duke qenë i varfër i edhe i ndershëm, apo s'të pëlqen leku. Mos u hyrin qef leku, koha do ta tregojë. Sot ata bëjnë një jetë luksoze, ndoshta i kanë të justifikuara shpenzimet që kanë bërë, por përgojohen. Shfaqja me pompozitet e luksit të familjes ra në sy edhe në 24 mars të vitit 2014, kur Ilir Meta festoi 45 vjetorin e tij të lindjes në gjirin e Lalzit, ku kishte të ftuar rreth 600 persona. Me rikthimin në kuvend, Monika Kryemadhi u kujdes të përmirësonte CV-n e saj me titull shkencor. Në vitin 2015, ish studentja e biokimisë, fiton gradën doktor shkencash me tezën Analiza e sistemit të sigurimeve shoqërore në këndvështrimin ekonomik dhe juridik. Investigimi i thelluar i studiuesit Taulan Muka zbuloi se teza e Kryemadhit ishte plagjatur, thuajse e plot. Kjo do të ishte shkak që Kryemadhi të ironizoi nga kundërshtarët politik dhe shpesh të bëhej meme. Parafolsja këtu, se s'dua t'i përmenda semrin, doktore e shkencave. Vetëmja shkencë ajo njëve shkenca e filxhanëve. Nuk jam doktoresh në shkencat juridike, jam doktoresh në shkencat kimike dhe ekonomike, mos ashtu. Gjatë mandatit bashkëqeverisës me Edi Ramën, emri Ilir Metës u rishfaq në një tjetër histori korruptive, ku dyshoi se ishte implikuar çështja Çez Dia. Për këtë aferë, sot vuan dënimin prapaekurave Kastrioti Ismailaj, një e afërt e Ilir Metës. Në 1 shtator të vitit 2010, kompania e drejtuar nga Ismailaj, Dia, lidh kontratë me çekët e Çez për mbledhjen e borxheve të prapambetura të operatorit të shpërndarjes së energjisë. Në dëshminë e dhënë nga ish drejtori i bordit në Çez, Josef Fejsek, Ilir Meta kishte rekomanduar Kastrioti Ismailaj si njeriu e tij të besuar që duhet i jepej kontrata. Dhe më pas kemi kryeministrin Berishën shtator vitit 2015 në parlament, i cili bën një deklarat kujdetohet nga parlamenti popullit shqiptar, ta kuptoi se Ilir Meta ka udhëtuar në Prag në 29 nëntor vitit 2010 së bashku me Ismailin, i pa autorizuar nga qeveria shqiptare për të marrë me biznesin e mbledhjes së borxheve. Ai çdo ditë, çdo firmë që hedh bën abuzime. I ndjeri Dritan Prifti deklaronte asë kohë se borxhet ndaj Çez kapnin vlerën e 200 milion eurove. Gjysma sipas tij, nëse do të mblidheshin, do t'i shkonin Ilir Metës. 50% i merr ky e 50% i shkojnë keshit, ose në i shkojnë Çezit, ose në 1% tjetër. Referuar të gjitha investigimet mia lidhur me këtë aferë dhe për më tepër dëshmisë se ish detyruesit të Çez Shpërndarje në Shqipëri, Josef Fejsek, Ilir Meta ka qenë pikërisht njeriu që e ka propozuar Kastriot Ismailin si njeriu në qeverisë shqiptare, të afërt, konfident me të dhe me ish kryeministrin Berisha. Gjykata e Tiranës në vitin 2017 dënoi Kastriot Ismailajn me 11 vite burg për skemë mashtruese.
Në vendim urdhëroi që shumat financiare prej afro 5 milion euro të sekuestruara në llogarit bankare të Ismailajt të konfiskohen. Qeveria e drejtuar nga Sali Berisha, para se të dilte në opozit, përzuri çekët e Qez dhe çështja shkoi në arbitrazh. Atje u arrit një marrëveshje me qeverinë e re të Edi Ramës, që pagoi një faturë prej 95 milion euro. Fatura ishte lëvizje për të shmangur një humbje disa qindra milion euro, siç u argumentuan atë kohë. Gjatë procesit të arbitrazhit në Vjenë, dilnin në dritë dëshmi që implikonin Ilir Metën, dëshmi që rodhen në mediat austriake. Kjo duket qartë në dëshminë e Jozef Hesekut, të dhënë avokatëve tanë në procesin e arbitrazhit Vjenës. Një video e bashkëshortes së Kastriot Ismailajt, Vojsava, e publikuar në vitin 2017, por e xhiruar në vitin 2016 nga gazetari Fatos Mahmutaj, fliste për përfshirjen e rangjeve të larta të politikës. Ajo përmend me emër Ilir Metën. Mund përmend kryetarin aktual të Kuvendit, zotin Meta, i cili ishte një ndër personat e interesuar dhe për drejt që zhurma rreth së shqyrquajtërës aferat Qez në Shqipëri duhet të shuaj. Është një video që provon kryekput lidhjen e Ismailit me Metën. Presionet që Meta i ka bërë Ismailit që të kërkoj para çekve në lidhje me vendimin e erës numër 97, ku uli çmimi i shitjes energjisë nga 2.03 lek në 1.48 lek për kilovator, duke sjellë një dëm minimumi 30 milion euro në vit. Meta ka kërkuar minimumi 10 milion euro për këtë ndërhyrje që i ka bërë. Do t'i duhet organeve ligjzbatuese në rast se kanë një hetim, në rastin konkret prokurorie e posaçme, çdo të dhënë ta marrë si indicje për të formëzuar provën në rrugën procedurale, që do të thotë pyetja nga ana e prokurorisë së çdo personi që ka dieni për rrethanat e hetimit. Vojsava Ismailaj u largua nga Shqipëria aso kohë. Ajo ka shprehur frikë dhe pasiguri, ndaj u largua nga vendi. Bashkëshorti i saj, Kastriot Ismailaj, është sot në burg duke vuajtur dënimin. Djenin tim edhe i ka qenë në presion, aty ku vuan dënimin. Në frikën e elmimit, ai është ushqyer për shumë kohë vetëm me vezë zjerë. Çështja Qez Dia tronditi fort edhe njëri Ilir Metën, njëjtë si video përgjimi me Dritan Priftin. Të dhënat që dilnin në publik aso kohë nga procesi në Vjenë, ftohen marrëdhëniet mes tij dhe Edi Ramës. Meta nisi të humbas qetësinë duke bërë kërcënime që fshinin dyshimet se aleati po e fuste në kurth për çështjen korruptive Qez Dia. Në fakt, pas një takimi mes tyre, aku i të shkrin. Duket se kryeministri i provoi se nuk kishte asnjë dieni për ato që publikoheshin. Lidhjet e hershme të Ilir Metës me biznesmenin Kastriot Ismailaj ishin zbardhur nga gazetari investigativ Artan Hoxha. Ai kishte arritur të siguronte një SMS të Metës në dosjen hetimore para se ta azhjesohej. Në atë mesazh, Meta kërkonte shumë të mëdha parash. Nesër në darkë duhet të takohemi patjetër. Më duhen 200.000 patjetër. Mos harro. Hija e skandalit të Qez e përndjek Ilir Metën sot e kësaj dite. Në shkurt të vitit 2023, ai dëshmoi për rreth 4 orë në Spag. Meta nuk e fsheu dot atë që nisi të raportojë në media. Kush i ka dhënë udhëzimet që të thritet Ilir Meta tek Spaku, janë dhënë nga Kongresi i Partisë. Me qetësi dhe me dashuri, mos ditoni. Me qetësi dhe me dashuri. Me qetësi e dashuri nuk më doli nga goja, po më doli nga shpirti. Me qetësi dhe dashuri. Kjo ishte fraza që Ilir Meta kujdesej ta theksonte gjatë mandatit bashkëqeverisës me Edi Ramën në vitet 2013-2017. Në fakt, prapaskenat ishim plot thika pas shpine brenda koalicionit. Një pjesë e mirë e socialistëve nuk i harronin let piruetat dhe aleancat e tij me Berishën. Në prapasken, Meta shantazhonte socialistët me rrëzimin e qeverisë. Kjo ishte dukshme në kërcënimet që shpesh thuheshin hapur nga njerëzit e tij të besuar. Se nuk e ke mbledhur komisionin ndjesës të kam thënë. Divergjencat ishin të mëdha për reformën në drejtësi. Shpesh,
Meta dilte me kritika për ndërkombëtarët, duke mbrojtur tezën e sovranitetit. Ky qëndrim synonte të godiste edhe Ramën, i cili mbajt mend për premtimin e firmosjes së letrës së bardhë për reformën, mjaft që të kishte miratimin e vendeve partnere. Më i qartë pozicioni i LSI-s u duk kur Meta kërcënonte me prishjen e koalicionit gjatë 3 muajve të çadrës së famshme të Lulzim Bashës në bulevard. Nëse në 19 qershor Edi Rama apo Lulzim Basha konfirmojnë me koalicionet e tyre 7 mandate, LSI do të jetë në opozit, sepse vendi nuk ka nevojë për një LSI shtojës ta sillojë mazhorancë. Kjo pasaj detyrojmë më pas edhe lëvizjen shamat të Ilir Metës për të vetë zgjedhur president. Ilir Metaj, pro, dhe Ilir Metaj, pro. Ai ishte presidenti i zgjedhur, por çuditërisht doli në fushat me retorik mjaft të ashpër. Qetësia dhe dashuria e Ilir Metës kishte mbaruar. E bona jon quhet rilindje! Po vjen për 1 milion krushta! Presidenti ishte kthyer në Ilir Metën që të gjithë njihnin. Zyrtarisht, partia drejtohej nga Petrit Vasili, por de facto Meta nuk hoqi dorë. Uragani i demokracisë është i pandajshëm! Më 5 korrik 2017, Monika Kryemadhi zgjidhet kryetare e LSI. Formalisht, u zhvillua edhe një votim në konvent. Kryemadhi u dallua menjëherë për opozitarizmi radikal. Fryma që përcolli ishte qartë, me çizmen që hodhi drejt Edi Ramës teksa kuvendi zgjidhte kryeprokuroren e përgjithshme të përkohshme, Arta Marku. Radikalizimi i Kryemadhit, hezitimet në procesin e reformës në drejtësi dhe roli në prapaskeni Metës, i cënoi raportet e çiftit politik me ndërkombëtarët. Këto raporte degraduan kur Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi vendosën djegjen e mandateve të opozitës. Publikisht, Ilir Meta e konsideroi veprim të gabuar djegjen e mandateve. Përgjatë 5 viteve, ai kujdesej ta theksonte fort se me Kryemadhin nuk ishin biseda politike në vatrën familjare. Një qëndrim që në perceptimin publik, mentaliteti shqiptar e kishte mjaft të vështirë që ta besonte. Meta dukej si i burgosur në kostumin e presidentit. Por pas bojkotit të zgjedhjeve lokale të vitit 2019, ai doli në fushën e lojës. Në 2 mars 2020, sajoi një protest për të shmangur një gru shteti imagjinar. Kjo pranver fuqezi nuk ndalet më deri në rivendosjen e plot të sovranitetit tuaj, të rendit kushtetues, demokratik dhe llogaridhënës në Shqipëri. Socialistët iniciuan 2 komisione timore për shkarkimin e Metës për shkeljen e kushtetutës, por ai arriti ta përmbyll mandatin. Në betejën Basha Berisha, pas shpalljes së këtij të fundit non grata, dyshja Meta Kryemadhi u ofruan me mikun e vjetër Sali Berisha. Meta kishte hedhur shpesh tezën e një partie të re, pasi të dilte nga presidenca. Në fakt, nuk bëri gjë tjetër, verse mori sërish në dorë partinë që i kishte lënë bashkëshortes, por i ndryshoi emrin në Partia e Lirisë. Monika kishte bilancin e saj, aktivitetin e saj politik. Me përfundimin e mandatit presidencial, për Metën dolën më në sipërfaqe çështje për të cilat ishte folur shpesh. Një prej tyre ishte lobimi i jashtëligjshëm me para të dyshimta. Në qershor të vitit 2022, Ilir Meta pa ditet në SPAK nga ish deputeti Alit Valteri, i cili hyri në kuvend pas djegjes së mandateve nga opozita. Padia bazoi në raportimet e medias austriake, Kronen Zeitung, sipas të cilës LSI ofroi $700.000 që të sigurojë ftesë dhe foto për Ilir Metën në ceremoninë e inaugurimit të Donald Trump si president. Raportimet flisnin për pagesa për kompaninë qipriote Dorelita Limited. Meta u hodh në kundërsulm pas raportimeve duke kërcënuar median austriake me procese ligjore, por ende sot nuk ka raportim për hap të tillë. Unë vazhdoj të ruaj kontakte me zotrit e gazetës prestigjioze Kronen Zeitung dhe për batut shpesh herë kur komunikojmë me të dhe shprehet
çdo ditë hap postën duke pritur lajmin e padisë së Ilir Metës për të më çuar në gjyq. Meta ka pas vazhdimisht akuza të kësaj natyre. Ka qenë i pakujdesshëm në lëvizjet e tija. E diti që tërë këta që kemi patur në krye, kanë patur të tilla akuza. Fijet me kompaninë offshore në Qipro dalin sërish në sken për çiftin Meta Kryemadhi. Nëse bëhen dy rastësi, ato nuk mund të jenë më rastësi. Është një prej postulateve të hetuesve. Në mars të vitit 2022, Top Channel publikoi disa dokumente të mbërritura përmes një emaili anonim. Materialet zbulonin se Monika Kryemadhi ishte paguar dhe ndante aksione në kompani me oligark rus pranë Kremlinit. Ajo i ka mohuar akuzat. E Madhi është drejtuar me tone kërcënuese ndaj Top Channel. Nesër do ta pasoj me një kallëzim penal për veprën penale që ka ushtruar shoqëria, që ka kryer shoqëria Top Channel ndaj meje. Referuar procedurës penale, prokuroria ka të tëra mundësitë që të fillojë një procedim penal kryesisht me iniciativën e vet në bazë të dhënave që ka marrë nga media. Sipas këtij dokumenti, Kryemadhi mori pagesa në llogarinë e saj në bankën Espirito Santo SA nga subjekti Holdem Holding Limited, një kompani e regjistruar në Qipro. Kryemadhi angazhoi njerëz pranë saj të mbrojnë tezën e falsifikimit. Një pretendim ka qenë se banka Espirito Santo ka falimentuar që në vitin 2014 dhe nuk mund të ketë bërë transfert në vitin 2017. E vërteta është se atë vit, banka ka bërë një ristrukturim duke u ndarë në dy deg. Aktiviteti i saj nuk u mbyll kurrë. Rruga që ndjek organi procedues është në disa drejtime. Mund të bëhen ekspertime për sa i përket ekzistencës së vërtetësisë së këtyre dokumentave, por mund të bëhen dhe letërporosi, ndihmë juridike e ndërsjellët me shtetet ku këto fatura kanë dalë apo bankat kanë selit e tyre qendrore. Ish kryetari i LSI-s mori dy pagesa. Më 15 shkurt 2017 mori 5.350 euro, ndërsa më 23 maj 2018 përfitoi 13.500 euro. Për transfertën e vitit 2018 janë ngritur pretendime për një anomali. Njerëz pranë Kryemadhit kanë gjetur një arsye të sforcuar për ta konsideruar falsifikim. Data e nisjes së transfertës është 23 maj, ndërsa data e mbërritjes është 22 maj. Kush i njeh praktikat e bankave evropiane, e di se këtu nuk ka asnjë anomali. Value date, që është data 22 maj 2018, është data kur parat janë bërë të disponueshme për klientin. Në mjaft vende evropiane, klienti, për arsyet e tij, mund kërkojë datën e valutës një ditë para. Nuk mund t'i fabrikosh ato dokumente. Nuk mund të fabrikosh ti gjithë ekstremitetin e tyre me numër, llogarie, me IBAN, nuk mundet kurrë në kurrës. Sa do i specializuar t'jesh. Në dy faturat e parave të transferuara nga kompania Holdem, përshkruhet se fondet janë përfitim në formë dividendi. Pra kjo zbulon se Kryemadhi është në ortakrim me biznesmenët rus pranë Kremlinit. Në kohën e transfertave, Holdem Holding Limited ishte në bashkëpunësi të tre kompanive të regjistruara në Ishujt Virgjin, konkretisht Kurol Investments Limited, Kili Worldwide Corp dhe Volans Assets Corporation. Kjo e fundit kontrolloi në atë kohë nga dy oligarkët rus, Aleksandr Kaplan dhe Aleksandr Smuzikov. Pra përmes subjektit Volandes, ata kontrollonin Holdem Holdings, që kishte transferuar para Kryemadhit. Smuzikov dhe Kaplan u raportuan nga Reuters se ishin pronarët pas Balkan Petroleum. Kompania më me saj, sipas të dhënave të korporatave në Mbretërinë e Bashkuar, ishte Davolia Holdings. Bie në sy se kjo kompani, e regjistruar në Qipro, kishte të njëjtën adresë me Holdem Holdings, që kishte bërë transfertat për Kryemadhin. Drejtoresha e Davolia është Pandelica Krysostomo, e cila më parë ka shërbyer si drejtore e Holdem midis 2018 dhe 2020. Kjo përbën një provë më tepër se të gjitha këto kompani kanë pas oligarkët rus, Smuzikov dhe Kaplan. Ky dokument që shihni zbulon se Monika Kryemadhi jo vetëm ka përfituar nga transaksionet, por edhe ajo vetë ka bërë transferta për kompani në pronësi të oligarkëve rus. Nga llogaria e saj në bankën zviceriane, Credit Agricole, ajo ka transferuar $9,687 në llogarinë e kompanisë Vradus Holdings Limited në bankën UBS AG. Fatura ka përshkrimin shërbime marketingu. Kompania në fjalë e regjistruar sërish në Qipro i përket tregtarit të njohur rus të naftës Vitali Savin. Savin qëndronte edhe pas kompanisë Magnatek, që sipas Forbes rezultonte ndër donatorët më të mëdhenj të partisë së presidentit rus Vladimir Putin.
Interesante janë të dhënat nga sistemi Teams. Monika Kryemadhi, bashkëshortja e presidentit, e ka kaluar kufirin në këmbë një ditë para pagesës në 17 korrik 2017 në pikën e qafbotës. Ajo është kthyer në datën 19 korrik, pra të nesërmen e transfertës. Ato janë dokumente që duhet ta detyrojnë menjëherë SPAK që të fillojë menjëherë procedimin penal. Raporti mes fuqisë politike dhe perceptimit publik për pasurinë që kanë krijuar e përndjek çiftin e politikës Meta Kryemadhi. Ata u futën në politikë mjaft të varfër, por deklaratat zyrtare zbulojnë një pasuri të konsiderueshme. Ne dim shumë mirë se sa kushton jeta në Shqipëri dhe sa kushton të bësh një jetë luksi, siç bën familja Meta Kryemadhi, dhe këto nuk deklarohen kurrë. Në vitin 2003, Meta ka deklaruar një banesë të përfituar nga privatizimi, si dhe një banesë me verandë në Golem, 327 metra katror. Ai kishte marrë një uaj $60.000 nga banka italo-shqiptare për blerjen. I njëjti deklarim ka vazhduar deri në 2006, kur çifti deklaron se ka shitur shtëpi në Golem 300.000 euro. Monika Kryemadhi në 26 mars të vitit 2007 ka bler 500 metra katror tokar dhe 200 metra truall në vlerën e 5 milion lekëve në rrugën Teodor Keko në Tiranë. Saraja jo, që panano që s'ka më zbila saraje. Ajo është pjesë vllajtim normalisht, dhe vajnë, kjo pjesa këtu është pjesa jonë që është ndarë. Edhe pse pjesa dërmuese ishin tokar, ku nuk lejohet ndërtimi. Çuditërisht, firmoset një kontratë sipërmarrje me kompaninë Agicons për ndërtimin e një pallati. Kryemadhi përfitonte plot 35% të sipërfaqes së ndërtimit prej 1900 metra katror për kat. Pak a shumë, ajo përfitonte 1/3 e sipërfaqes, një koeficient mjaft i lartë në krahasim me kontrata të tilla të zakonshme. Pra me 5 milion lekë të investuara për tokën, pasuria e familjes Meta Kryemadhi kapte vlerën miliona euro. Në vitin 2010, familja Meta ka bler një apartament banimi 200 metra katror me adresë rruga Brigada e 8 me vlerë 400.000 euro. Nga kjo shumë, 200.000 euro janë marrë me kredi dhe 200 janë nga parat që kanë deklaruar më parë. Në vitin 2010, ata kanë siguruar një vilë me 2 kate, me sipërfaqe 317 metra katror të Gjiri Lalzit. Fjala është për vilën luksoze që shihni. Ai është fqinj me aleatin e vjetër Sali Berisha. Sipas deklarimit për vilën, është bërë një këmbim mes Kryemadhit dhe shoqërisë Lura me 300 metra katror ambiente tregtare në pallatin në Tiranë. Në vitin 2014, me një shtesë të kontratës së sipërmarrjes, Kryemadhi ka përfituar 13 apartamente banimi me sipërfaqe totale 1444 metra katror. Po këtë vit, ajo përfiton dhurat nga nëna e saj pensioniste, Fatime Kryemadhi, 1.3 milion lekë të reja. Gjithashtu nëna e Kryemadhit i ka dhuruar edhe 11.000 euro mbesës së saj, Bora Metaj. Nuk dihet se cili është burimi i parave të nënës pensioniste. Në 2016, Monika Kryemadhi ka deklaruar se ka shitur 3 apartamente nga 13 të përfituar. Po këtë vit, ka shitur edhe apartamentin në ish blok në vlerën e 345.000 eurove. Një vit më pas, Monika Kryemadhi deklaron se ka hapur një llogari bankare, po pranë të njëjtës bankë që kryen të gjitha transaksionet në vlerën 140.000 pound. Kjo llogari është hapur në emrin e Borës dhe të Besar Metaj për pagesën e shkollës në Angli. Sa është vlera e këtyre 13 apartamente? Po vetëm vila e Lalzit kushton 3, 4 dhe 5 milion euro. Pushteti i familjes Meta ka ngjallur shpesh dyshime publike se ka shërbyer edhe për pasurimin e personave të rrethit familjar. Në skemat e përfitimit, bie në sy edhe emri konatit të ish presidentit, Drini Kryemadhi. Në vitin 2013 deri në vitin 2020, ai ka qenë i punësuar në kompaninë koncesionare të kontrollit teknik të mjeteve SGS. Duhet theksuar se Ministria e Linjës, deri në vitin 2017, drejtohej nga Ministra e Televizjes Socialiste për Integrim. Gjatë këtyre viteve, binde në sy paga e konatit Metës. Ai përfitonte rreth $4.000 në muaj si mekanik. Çuditërisht, paga ishte edhe më e lartë se ajo e CEO-s së kompanisë. Nuk dihet cilat ishin aftësitë e veçanta të tij, që paguai 4 herë më tepër se mekanikët e tjerë më me tepër eksperiencë. Ai përfitoi rreth $360.000 në një vend pune, që nuk dihet se sa është paraqitur. Në fund, ai u shpërblye me plot $30.000 nga kompania. Në 13 maj të vitit 2014,
mekaniku Drini Kryemadhi bleu për $180.000 45% të aksioneve në kompaninë e ndërtimit Tirana DKT. Ato aksione ja dhuroi Vjerit, që ja ktheu sërish si dhurat. Drini Kryemadhi figuron si donator i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në vitet 2015-2016 ka kaluar afro $13.000 në llogaritë e kësaj force. Maja e icebergut ka të tjera të pafund dhe me shifra shumë më të mëdha dhe marramendse. Të dhënat që ne analizuam bëjnë fjalë për pasurinë e deklaruar nga Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Ka lidhje që Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi nuk janë gjykuar dhe nuk janë hetuar kur me lupë për parat dhe për pasuritë e tyre, sepse ne flasim vetëm për një ditëlindje që është bërë tek Gjiri i Laldit, ka kaluar shifrën e €300.000. Hetimi i transaksioneve me oligark rus mund të jetë një rrugë drejt zbulimit të përfitimeve të palishme dhe pastrimit të parave me origjinë të jashtëligjshme. Në deklaratat zyrtare, një zë i rëndësishëm që nuk është deklaruar lidhet me udhëtimet e shumta të Monika Kryemadhit jashtë vendit. Janë rreth 130 udhëtime, për të cilat duhen deklaruar shpenzimet. Kjo është një praktikë që nënshtrohet çdo zyrtar subjekt deklarimi. Shpesh, Inspektoriati i Deklarimit të Pasurive ka penalizuar zyrtar të niveleve të ulta. Zyrtar të atij niveli që në 30 vite demokraci janë bërë shembuj me shumicë. Ajo që të gjithë presin është goditja e korrupsionit në nivelet të larta të politikës, të njerëzve që kanë mbajtur peng të ardhmen e këtij vendi.